Guri, në Greqi si duket trendi? Edhe Greqia është e njëjta klim, vetëm nuk ka një rënë kaq të madhe sa tha parafolsi, por ndihet edhe këtu ajo mos largimi apo mos preferimi apo mos pushimi në krahasim me vitet e kaluara. Për shkakun nëse flasim me vjet, diferenca është gati 34 me 35% rënje. Akoma që flasim athiniotët që kanë traditë prej 34 pahën që jetojnë në Athinë, nga fillimi i korrikut deri në fund të kushtit, Athina zbrazet pra bosh. Aktualisht Athina nuk ka filluar ende të zbrazet, janë shumë pak ata që kanë ikur dhe kjo duket si nga biletat e avionëve, si nga traketet apo dhe makinat ata që shkojnë me makinat e tyre. Ndërkohë nga ana tjetër edhe në ishuj largimi është bërë më i vështirë se ka një rritje të stërmadhe do të thosha, të fryrë të çmimeve për të udhëtuar. Imagjinoni që duhet një familje që sot udhëzoi nga Athina për në Mykonos, në Santorini apo në Kretë, do duhet të shpenzojë një rrogë gjysmë vetëm për udhëtim pra papajtë ardhe. Ka një çmim shumë të larta. Turistët ka një rënje në krahasim me vitin e kaluar, pra nuk ka trendin e rritjes, është një klim e përgjithshme. Po, ka një rritje të ardhur nga Cili Shqipëria, është pra turistët ishulli që Shqipëria. po bëhet më Dhe trend një në këtë parantez. sezon? Tani, ndjesë që them, por ka qenë një batutë e madhe përçmuese për shqiptarët deri në vitin 2018, që shqiptarë turistë në Greqi, sepse shqiptarët shikoheshin si i qenë të pazhvilluar që nuk kishin as mend, as mundësi ekonomike, as çka, pra ishin thjesht kudiu njerëz shoqësor. Dhe shqiptarët, të paktën që është fakt i padiskutueshëm, janë nga turistët më të preferuar në Greqi, Pa sepse shiko. janë ata që kanë mentalitetin e Ballkanit që do të shpenzojnë, janë ata që marrin pa diskutim të Greqinë e veriut, që kanë Pa. luar dhe Gjermanët që ishin tre ishte impresorë, Pa. që ofrojnë të ardhurat sipas Institutit Turizmit të Greqisë e veriut, që arrin në shifra 240 me 205 milion euro në vit. 220 që i hergjojnë. që shqiptarët harxhojnë atje? Pa. Apo që është në përgjithësi? Vinë për pushime në Greqi gjatë gjithë periudhës së vitit dhe preferojnë Greqinë e veriut dhe shpenzojnë në cash, pra të pakët pas statistikave, 240 me 205 milion euro. Interesant.